Me vendim të qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, Zhaneta Milanovska-Petreska është emëruar avokate shteti në Kërçov. Ajo për më shumë se 10 vite ka ushtruar profesionin e avokates në Kërçov, ndërsa politikisht ka qenë pjesë e VMRO-DPMN-s. Në zgjedhjet e fundit lokale, Milanovska-Petreska ishte bardhëse e listës së këshilltarëve nga radhët e VMRO-DPMN-s dhe fitoi mandat këshilltarje në Këshillin Komunal të Kërçovës. Edhe pse lista e udhëhequr nga ajo fitoi më shumë mandate, ajo hoqi dorë nga pozita e kryesuese së Këshillit Komunal, ndërsa sipas marrëveshjeve të koalicionit, vendi i takoi një këshilltari nga koalicioni Vlen. Megjithatë, emërimi i saj si avokate shteti ka ngritur reagime dhe pikpyetje, sidomos tek përfaqësuesit e partive politike shqiptare, lidhur me atë se sa ato i mbrojnë interesat e shqiptarëve dhe sa respektohet parimi i përfaqësimit adekuat dhe të drejtë në institucionet shtetërore, në një komunë ku shqiptarët përbëjnë shumicën e popullsisë. Kujtojmë se në shpalljen publike numër 12 fraksion për 2026 për emërimin e një avokati të shtetit në Kërçov, thuhej qartë se gjatë përzgjedhjes Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut do të ketë parasysh përfaqësimin adekuat dhe të drejtë të qytetarëve që u përkasin të gjitha bashkësive. Megjithatë, sipas të dhënave aktuale, në këtë institucion tashmë do të ketë 3 avokatë shtetëror, edhe atë Stanko Kitanovski, Elena Mitrajçeska dhe Zhaneta Milanovska-Petreska nga komuniteti Maqedonas, dhe Nazim Sulejmani, vetëm avokat shqiptar, edhe pse me ndryshimin e sistematizimit të vitit 2014 ky vend u ka takuar shqiptarëve, por në pazaret politike si çdo herë përfaqësuesit shqiptar në ekzekutiv tregohen zemërgjër, duke udhëruar vendet e shqiptarëve maqedonasve. Kjo ka nxitur kritika dhe pikpyetje publike lidhur me mënyrën se si interpretohet përfaqësimi i drejtë në institucionet shtetërore në Kërçov, por edhe pse kjo sjellje ndaj kërçovarëve nga përfaqësuesit shqiptar në ekzekutiv. Po ashtu shtrohet edhe pyetja për rolin e përfaqësuesve shqiptar në qeveri gjatë këtij procesi vendimarrës dhe nëse interesat e shqiptarëve të Kërçovës janë mbrojtur në mënyrë të duhur gjatë këtij emërimi ose kanë bërë pazare për të njëjtin post në ndonjë qytet tjetër.